Përshëndetje për ju, po ajo që fanë mund t'ju them është që ne po vazhdojmë me një pjesë të analizës dhe vlerësimeve tona që kemi në raport me disa hapësira, disa zonat të cilat janë uzurpuar dhe thëmë, ose mund thëmë shfrytëzoni legalisht për vite dhe tëra, kudo në pjesën qëndrore të Prishtinës për të vazhduar matutje edhe në pjesë tjera që janë më periferike. Me gjithate, ne jemi akoma në vazhdimin e disa aksioneve të cilat thëmë vërtetën po lirohen hapësirat të tëra brenda kryeshtetit dhe në fakt ato pastaj si pas vlerësimeve prapë të kryeshtetit dhe të vijen në shfrytëzim ose në shërbim të qytetarëve të Prishtinës. Po, kemi parë që së fundmi ju keni pasur edhe një aksion tek stacioni i trenit këtu në Prishtinë. Në fakt, çfarë pritet që të bëhet aty tashmë me hapin e radhës? Po, aty kanë qenë ashtu si që keni pasë mundësi të informoheni rreth gjysmë hektare e një zone cila është liruar e cila është shfrytëzuar për vite të tëra ilegalisht nga shitës të materialeve të ndryshme ndërtimore. Një zonë e cila dhe thëja përveç që është ka qenë zën në kuptimin klasik të fjallës, aty për më tepër ka pas mjaft aktivitetet cilat edhe ka ndohë të ambientin, por që është e vërteta, ka pas elementet të cilat mund të trajtohen edhe nga aspekti i sigurisë të qytetarëve. Prandaj ne kemi liruar, kemi zhvilluar gjitha procedurat e bëra para ligjore dhe tashmë në atë pjesë do të kemi mbi bazën edhe të vlerësimeve tona, mbi atë çfarë vetë kryetari ka thënë dje, do të ndërtohet një park i cili do të shërbej asaj zone përgjithsisht dhe do të ndërtohet një park jo i vogël, në një hapësirë, them, gati rreth gjysmë hektari, por një park edhe të jetë i bukur për atë zonë. Po, Zoti Dushja ka pasur edhe prej atyre personave të cilët i kanë rezistuar pra inspektoriatit gjatë rënimit të këtyre pjesëve? Ka pas një tip rezistence dhe thëja për shkak të praktikave të cilat tashmë janë ndërtuar dhe zhvilluar mbi dy dekada. Me gjitha te, unë i falenderoj gjithë ata që kanë bashkëpunuar me organet komunale, në këtë rast me inspektoratin e kryeshtetit, dhe kanë mirë kuptuar aksionin tonë. Ka pasur të tillë, megjithatë, ka pasur edhe vendosmëri të inspektoratit që kjo zonë të lirohet dhe t'i kthehet në shërbim të qytetarëve dhe jo të mbetet gjithë kjo zonë në dorën e disa shfrytëzuesve ilegal të kësaj hapësire. Pra, Zoti Dushi ju tha që do të keni edhe inspektime të tjera, konkretisht, a ka ndonjë plan konkret dhe në cilat zona tjera të Prishtinës mund t'jenë këto inspektime? Është të dëmë vërtetën, jemi në fazën e vlerësimeve të disa zonave, kryesisht ndërlidhen me mënyrën e funksionimit të trezeve, me disa hapësira në cilat shqitën lënd djekse, do të shohem dhe të të është një problematik tjetër që për cilë qytetin e Prishtinës, kënë zonat të ndryshme të qytetit qofshin ato private ose publike, po me gjithate do të shohem si pas vlerësimeve, si pas ankesave dhe kërkesave qytetarëve, do të veprojmë dhe ne. Po, Zoti Dushi, edhe një çështje tjetër që është mjaft